Denoncimi që ke bërë në komisariatin numër 3 të Tiranës, në bazë të të cilit ka nisur edhe një hetim nga prokuroria dhe në Mosgaboj janë marrë edhe disa masa paraprake në funksion të hetimit për disa punonjës në jetimore në Sarandës. Po, është bërë për dhunë fizike apo edhe për abuzimet të tjera? Është bërë edhe për dhunë, po edhe për disa gjëra të tjera, të dy palta i bëra. Çfarë janë ato gjërat e tjera? Merë pitoni. Kam bërë edhe denoncim që fëmit rrifeshin, shajshin me fjalë të pista. Kam bërë edhe denoncim pastaj për çunin. Për çunin? Po. Nuk mund ta flas më shumë. Të kuptoj. Edhe ky denoncim është pranuar dhe është bërë këto ditë. Po. Domethënë pas denoncimit të parë që nuk ta pranoi policia, ti bëre një denoncim të dytë. Po. Edhe policia si u sol herën tjetër? Për herë të dytë u sol mirë pastaj. I mori fjalët, çfarë thash unë, mori fëmijët, i ka pyet fëmijët, mu, e kam bërë denoncimin të gjithë. Edhe kam kaluar pastaj në... Të kuptoj. Dua të të bëj një pyetje të paktën për këtë fazë të bisedës. Po. Në qoftë se për dhunën fizike, folëm pak për para, edhe vajzat më treguan që kryesisht vinte nga shokët, po, nga çunat, nga gocat, edhe nga edukatorët. Po. Për këtë denoncimin tjetër që ke bërë për djalin, po, kujt i drejtohet ky denoncim? Kush ishte dhunuesi për këto gjërat që s'mund të flasim sot më shumë? Po, ati kanë qënë gjithë. Kush të gjithë? Gjitha të çunat aty për shumë, të shpis të fëmis. Çunat të shpis të fëmis. Vetë ke pasur mundësin të flasësh në njerë me drejtuesi të shpis të fëmis? Nuk më ngrejnë telefonin. Nuk të ngrejnë telefonin. Nuk më përgjigjen, askush. Nuk të përgjigjen. Jo. Ke shkuar në njerë ti takosh atje? Fëmit po, kam vajtur. Kur ke vajtur për herë të fundit? Dhe kur i ke parë për herë të fundit se si jetojnë ata aty? Dhe kur ke pasur kontaktin për herë të fundit me edukatorët e tyre? Po, për herë të fundit i kam patur kur i mora fëmit nga shpia fëmis që i mbajta me pushime. Që do të thot 3 muaj për para? 3 muaj për para, po. Në atë ko kur kam fol me fëmit, kam fol dhe me drejtoreshën atje shpis fëmis Sarandës. Po, në atë ko ti nuk dije gjë që fëmijët kishin këto shqetësime? Jo, nuk i dija sepse ato shpia fëmis nuk më hapte telefonin edhe nuk më përgjigje shte askush. Edhe fëmijët thjesht i more, shkove i more vetë dhe i mbajte 3 muaj me pushime. Po, i mbajta 3 muaj me pushime. Kur momentin që ka qenë momenti që ti rëktheja kalamajt prapë në shpinë e fëmis, fola me shpinë e fëmis Sarandës, me drejtoreshën. Edhe më tha drejtoresha, Pavlina më tha që janë këto gjërat, më tha mu që po i fletë. Të keqen i thashun, nuk duat i flasun. Oshë fëmija, thashun, që pëj deklaron me gojën e vetë. Po lere tha, pse tha ne fjalë të fëmis do marim, tha me fjalë të fëmis do shkoj më tha mu. Edhe u preka unë aty, normal se qaja, se mu po më dhem shpirti, jo asaj. Tu kuptoj. Leri këto tha se ato këshu flasim, tha. Mirë, dëgjoj.